Zoti Borrell dhe Lajçak, Aleksandar Vučić dhe Albin Kurtin. Çfarë do të presim, sepse opozita në Prishtinë nuk është shumë optimiste për këtë takim, madje këmbgule dhe se njëja reciproke duhet të jetë qëllimi final i dialogut, nuk e dim nëse ka një agendë apo jo, dhe kemi një konfirmim që po, Albin Kurti do tjetë në Bruxelles, nëse takimi do tjetë balë për balë, apo veçma si që ka ndodhur herë dhe fundit që ata kanë shkuar në Bruxelles, në Mosgaboj në shtator apo në tetor të vitit të shkuar, kur ka qënë dhe takimi i fundit. Ndajmë sot një bised me avokatin Tom Gashi, të cilin e kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, faleminderit shumë për kohën. Shëndetje, Denisa. Vetëm një përmisim të vogël, ka qenë para shtatorit të vitit kaluar, me qenë se Albin Kurti ka refuzuar që të takohet me secilin zyrtar të Serbisë, e posaçërisht me kryetarin e tyre pas sulmeve terroriste në Banskë, që ka ndodhur më 24 shtator vitit kaluar. Dhe tani, si që thatë ju, do t'jetë takimi i parë pas gjarive shumë tragike që ishin, pas sulmit faktikisht të Serbisë ndaj Kosovës, apo pas tentimit të aneksimit së paku të një pjese të teritorit Kosovës, dhe ky takim është duke u bërë për shkak të presionit që po e bën bashkia ndërkombëtare, duke fillu për i bashkimit evropian, shteteve të bashkurat Amerikës, dhe do tjetë ndoshta dhe takimi lamtumirës në mes të këtyre dy bërshtetasve, të Kosovës të imi kryeministrit dhe të presidentit të Serbis, me qenë se mandati i Zotit Borrell dhe Lajçak thua se po ju vije fundi. Dhe që edhe ata e din që nuk duhet të presin shumë nga ky takim, unë mendoj që rezultatit do tjetë paka shumë zero, sepse atë që Serbia e kërkon, Albin Kurti kur nuk do t'ja ofroj, dhe kërkesa e vetë me tani e Serbisë është asociacioni i komunave me shumit sërbe, si quët kështu, dhe që tani këto drafte që për lëvizin her nga Shqipria, her nga Gjermania, nga Franca dhe shtetet të tjera, tani për quët që është një draft i bashkimit evropian, i Zotit Lajçak themi, dhe qeveria jonë po kërkon që kjo faktikisht të shkoj njëherë në Komisionin e Venecias, të shohmi se është në harmoni me themi të drejtat demokratike, kushtetuese dhe të paficave, por që sigurisht që mos të dëmtoj Republikën e Kosovës, mos të dëmtoj shtetin tonë dhe mos të dëmtoj kushtetutën tonë. Ajo që Albin Kurti është shumë i kujdesshëm, sepse në katët e të tjerëve që janë bërë vitin 2013 dhe 2015 nuk mund të mveshën Albin Kurtit, mirë po me qenë se janë marveshën ndërkomtare, atëhere duhet të respektohen. Albin Kurti po tenton që mos lejaj në asë një mënyrë që kjo tjetë lindja, po fillimi lindjes së një republike sërbe si që është në Bosnje, dhe gjërat paka shumë janë të kjarta. Po e përsëris vetë vetën, atë që e kërkon Serbia nuk do ta merë nga Albin Kurti në çfarë do lloj pozicioni, siç nuk e ka marrë po ashtu nga Albin Kurti edhe në kohën kur ka qenë në opozitë. Ndaj që këto bisedime nuk shojnë askund dhe derisa varësia ndërkombëtare nuk e detyron Serbinë që ta pranojë pavarësinë e Kosovës, janë gjëra që po zgjasin, po stërzgjasin thjesht se themi një çrek shekulli, por zgjidhje nuk ka.